10 qytetet më të shtrenjta në botë. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Në Tokyo, Japoni. Qyteti më I shtrenjtë në botë me mbi 13 milion banor. Çmimi një buke të bardhë është $9.06. 2 Osaka, Japoni. Qyteti I dytë më I shtrenjtë në botë është gjithashtu në Japoni. Osaka është shtëpia e më shumë se 16 milion njerëzve. Çmimi I një ngarkese të bardhë bukë është $7.94. 3 Sydney, Australi. Me një popullsi prej më shumë se 4-5 milion njerëz, Sydney është qyteti më I shtrenjtë në Australi. Çmimi për një bukë të bardhë do të shkojë për $5.03. 4 Oslo, Norvegji. Qyteti më I shtrenjtë në Evropë është nga Veriu I Largët. Me një popullsi prej 1-4 milion në të gjithë zonën metropolitane, çmimi I një buke të bardhë është $6.31. 5 Melbourne, Australi. Qyteti I dytë australian në këtë listë ka të njëjtin indeks të kostos si Oslo. Pra, të dy renditen në vendin 4. Në këtë qytet metropolitan jetojnë 4-2 milion njerëz. 6 Singapori. Zyrtarisht Republika e Singaporit, ky ishull I Azisë Jugëlindore është një qytet-shtet. Me një popullsi prej më shumë se 5 milion njerëz, është një nga qytetet më të shtrenjta në botë dhe në të njëjtën kohë është një nga vendet më të vogla në botë transmeton faktike.com. 7 Zürich, Zvicër. Qyteti I dytë evropian në këtë listë ka një popullsi prej vetëm rreth 400.000 njerëz, por konsiderohet si një nga qytetet më të shtrenjta në botë. Çmimi I një buke të bardhë është $6.08. 8 Paris, Francë. Ndoshta qyteti më I famshëm në botë, Parisi është shumë I shtrenjtë për të jetuar. Është qyteti më I madh dhe më I shtrenjtë në Francë me një popullsi prej 2-2 milion njerëz dhe një çmim prej $6.08 për një bukë të bardhë. 9 Caracas, Venezuela. Ndoshta surpriza më e madhe në këtë listë, Caracasi është kryeqyteti I Venezuelës. Ajo ka një popullsi prej gati 2 milion njerëz dhe kostoja e bukës së bardhë është $9.40. 10 Gjeneva, Zvicër. Qyteti I dytë zviceran në këtë listë, Gjeneva është gjithashtu qyteti më I vogël në këtë listë, sipas popullsisë, ka vetëm 200.000 banorë.